Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellë recetën për supën apo gjellën e njohur që njihet si sheto përmeti. Kjo gjellë është shumë e njohur në zonën e përmetit, ai sa përdoret në çdo tryezë familjare, por sigurisht edhe kur në shtëpitë e tyre ka mysafir. Unë jam munduar që gjatë kësaj recete t'i qëndroj sa më shumë versionit tradicional të përgatitjes së kësaj recete. Në fillim në një tenxhere do të skuqim mishin. Si pas recetës originale, mishi në fakt duhet të vije direkt për të zjerë me pak kripë, por unë preferoj që mishit në këtë rast t'i jap një të skuqur edhe më pas t'a vë për të zjerë. Kjo i jep shije akoma dhe më të mirë gjellës, pasi mishi lëshon lëngun e vetë gjatë skuqjes. Mishin e ka urdisi mirë nga të dyja anët, derisa të shikoni që mishi ka ndryshuar ngjyrë dhe ka lëshuar lëngun e vetë në tigan apo në tenxhere. Edhe më pas, kur mishi mendoni që është skuqur mjaftueshëm, në këtë pikë do t'i shtojmë edhe ujin. E mbushim tenxherën me ujë dhe më pas mishit i vendosim kapakun edhe e lëmë që të zgjidhet në këtë mënyrë në zjarr mesatar. Mishi që un kam përdorur është mish fiçi, por ju mund të përdorni edhe mish qengji. Gjatë kohës që mishi zgjen, e kontrolloni her pas here për ujë edhe i shtoni sipas nevojës. Kur mishi mendoni që ka zjerë mjaftueshëm dhe për ta parë këtë mund ta kontrolloni me një pirun, tani do t'i shtojmë edhe kripën. Unë kripën nuk e kam shtuar që në fillim, pasi kripa e pengon mishin që të zjej mirë. E lëm mishin në zjarë të ngadalë që të zjej, derisa të përgatisim për bërësit e tjerë. Ndërkohë që mishi zjen në zjarë të ngadalë, në një tigan do të hedhim një lugë gjelle me gjalp. Kur gjalp pishkrin, në tigan do shtojmë edhe dy lugë gjelle plot me miell. Do ta kaurdisim miellin me gjalpin në zjarr mesatar, por pa e lënë miellin që të zverdhet, pasi në këtë rast nuk na duhet që mielli të ndryshojë ngjyrë gjatë kaurdisjes së tij me gjalpin, por na duhet vetëm që të largojmë aromën tipike që mielli ka, edhe për këtë arsye trazimin e miellit me gjalpin e bëni në zjarr mesatar të ulët. Pasi mendoni që aroma e miellit është larguar mjaftueshëm, tani në tigan do shtojmë një gotë me qumësht. Si pas recetës originale, duhet përdoret qumësht për këtë recet. Me gjitha të, në shumë versionet të tjera, nuk përdoret qumësht, por përdoret kos, ashtu si çka edhe versionet të tjera, që nuk përdorin as qumësht dhe as kos, por përdorin vetëm lëngun e mishit. Ju jeni të lirë të veproni si të keni dëshirë. Do ta shuajmë gjalpin me miellin me një gotë qumësht. E hedhim qumështin tek mielli dhe shpejt e shpejt e trazojmë me një spatulë, ose me një tel dore, në mënyrë që mielli të mos bëhet kokrisa. Dhe ndërkohë që jemi duke trazuar qumshtin, në tigan do shtojmë gjithashtu edhe nga lëngu i mishit. Gjatë kohës që shtojmë lëngun e mishit, në të njëjtën kohë do trazojmë edhe miellin. Këtë proces e bëni shpejt e shpejt në mënyrë të tillë që mielli të mos bëhet kokra-kokra. Pasi mendoni që masa e miellit është bërë e njëjtë trajtshme, e heqim masën e miellit nga zjarri. Dhe tani të gjithë masën e miellit do t'ja hedhim lëngut të mishit. E hedhim miellin tek mishi dhe më pas e trazojmë. E vendosim mishin në zjarr mesatar dhe e lëmë që të zjejë për të paktën 15 minuta ose derisa të shikoni që lëngu i gjellës ka filluar që të trashet. Trashësinë e gjellës e vendosni vetë, por mirë është që kjo gjellë të ketë një trashësi mesatare, pra as shumë e trashë dhe as shumë e hollë. Unë në total e kam lënë për të zjerë në zjarë mesatar për rreth 15 minuta dhe jo më shumë. Gjatë kohës që gjella zjen, ne në një tas do të shtojmë një të verdhë veze. Mirë është që të përdoret një e verdhë veze dhe jo një veze plot, pasi nëse përdorni një vezë të plot, rrezikon që veza t'ju pritet dhe e keni më të lehtë procesin nëse përdorni vetëm një të verdhë veze. Të verdhën e vezës do ta presim me lëng limoni. Lëng limoni shtoni sipas dëshirës. Pasi kanë kaluar rreth 15 minuta nga koha që kemi vendosur lëngun për të zjerë, tani do ta fikim zjarrin dhe në këtë pikë, pa e lëvizur tenxherën nga zjarri,
pra zjarin e kemi të fikur, do të shtojmë vezën tek gjella. E trazojmë mirë e mirë gjellën, edhe më pas gjellën e lëvizim nga zjarri. Veprojmë në këtë mënyrë, pasi në të kundërt, veza mund t'ju pritet. I largojmë gjellën nga zjarri, edhe e lëm disa minuta që të ftohet, dirsa t'i largohet aja avullin zet që ka gjella në fillim. Pasi kanë kaluar rreth 5 minuta, tani në tenxhere do të shtojmë edhe majdanos të freskët. Ky është një tjetër sekret për këtë gjellë që do të dali sa më e mirë, pra përdorimi i majdanosit të freskët. Më pas gjellën e trazojmë mirë, edhe në fund fare e shërbejmë në përpjata. Servirja e kësaj gjelle në përpjata bëhet duke i shtuar sipër gjalp të shkrirë dhe pak piper të zi. Të paktën, unë këtë recetë e njoh në këtë mënyrë, megjithatë, siç u thash edhe në fillim të videos, kush e njeh këtë recetë mirë edhe e përgatit në mënyra të tjera, është i lirë të komentoj poshtë videos edhe të më tregoj procesin e përgatitjes së kësaj gjelle sipas mënyrës së vet. Jam shumë e hapur për komentet dhe kritikat tuaja, e sidomos të atyre zonjave që janë nga zona e përmetit. Kjo është edhe receta që unë kisha përgatitur sot për ju të dashur miq, një recetë shumë e thjeshtë, por më besoni që është shumë e shijshme. Mund ta përdorni për çfarëdo lloj dite të zakonshme në familjen tuaj. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët dhe në videon e sotshme. Mos harroni që nëse ju pëlqejnë videot e mia, të jepni atyre një like, si dhe t'i shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu, mund të abononi në kanalin tim për më shumë receta të reja, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Bashk do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.